Ndërsa në Shkup ka ndodhur edhe një situatë tjetër ku janë keqpërdorur fëmijët bashkë me profesorët dhe drejtorat e shkollave, konkretisht nga BDI-a, ku drejtorët e shkollave bashkë me fëmijët kanë lënë mësimin dhe janë drejtuar tubimit të BDI-s. Ne i apelojmë OSB ODHR-s që të regjistrojë këtë rast dhe të merren masa adekuate. Ndërsa qytetarëve ju apelojmë që me 15 tetor të mbështesin ndryshimin